Mirëmëngjesi të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës dhe qoftë lavdruar Jezu Krishti. Ju ftojmë në këtë momente që të lutim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot është shtunë dhe jemi në javën e 4 të kohës së kreshmeve, kurse psalmet i marrim nga java e 4 e psalterit. O hy më eja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Himni. Tash më Krisht, djell drejtësie, të qahet errësira mendjes, të kthej drita virtytshme që mbi tokë për të rinditën. Duke dhënë kohën e duhur, jepi zemrës ti pendimin, pasi mirësia jote i dhuron edhe mëshirimin. Një far pendej se jepna, të durojmë për zbutje fajesh, sado që janë të mëdhaja, më madhe është mëshira jote. Po afrohet dita jote, me të cilën ndrit çdo gjë, me hirin tënd hynor të gëzohemi të përtrirë. Ty gjithësia e sendeve të adhuroft Trini e mëshirshme, të përtrirë me anë të faljes, të këndojmë një këngë të re. Amen. Antifona e parë është punë e mirë të lavdërojmë Zotin, ta shpallim dashurinë e tij në mëngjes. Psalmi 92 rreshta 2 deri 16. Lavdi Zotit krijues. Kremtohen lavdet për mrekullitë e të njëlindurit sipas Shën Atanazit. Është punë e mirë ta lavdërosh Zotin, ti këndohet emri tënd, o Zot i tejet lartë. Të shpallim dashuri në mëngjes e gjatë natës besnikrin tënde, me harp 10 kordash e me lirë, me këngë për cjell me cetër. Se ti, o Zot, më gëzove me veprat e tua, kënaqem për veprat e duarve të tua. Sa të madhërishme janë veprat e tua, o Zot, sa të thella mendimet e tua. Njeriu i pamend nuk i di dhe i marri nuk do t'i kuptoj. Po edhe në mbifshin mëkataret por si bari, e në lulzofshin ata që bëjnë keq, janë të caktuar për bjerje të pasosur. Vetëm ti e i tejet lartë për amshim, o Zot. Sepse që o Zot armiqtë e tu, sepse që o Zot armiqtë e tu do të birren, do të shpërndahen të gjithë keqbërësit. Ti marrite fuqin por si të buallit, më shugurove me më të pastrin vaj. Prej së larti i shikon syri im ata që më urrejnë, veshët e mi pa tronditje i dëgjojnë kundërshtarët e mi. I drejti lulzon si palma, rritet por si cedri i Libanit, të mbjell në shtëpinë e Jakobit, lulzojnë në banesat të hyjit ton. Japin fruta edhe në pleqri, janë të kërthëndest e plot shëndet, për të shpallur se Zoti është i drejtë, qeta ime në të cilin nuk ka të meta. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Është punë e mirë ta lavdërojmë Zotin, ta shpallim dashurinë e tij në mëngjes. Antifona 2. Na jep o Zot një zemër të re, vendosën e ne shpirtin tënd të shenjtë. Kënga nga libri i Ezekielit, kapitulli 36, rreshtat 24 deri 28. Hyi do ta përtri popullin e vet. Do t'ju heq prej paganëve e do t'ju bashkoj nga të gjitha vendet. Dhe do t'ju sjell në vendin tuaj. Atëherë do të zbraz mbi ju një ujë të pastër, dhe do të pastroheni nga të gjitha ndyrësitë tuaja. Do t'ju pastrojnë nga të gjithë idhujt tuaj. Unë do t'ju jap një zemër të re. Një shpirt të ri do ta fus në ju. Do ta nxjerr nga mishi juaj zemrën e gurtë. E do t'ju jap një zemër mishi. Shpirtin tim do ta fus në ju, e do të bëj që të ecni urdhërimeve të mia. E ti zbatoni e ti shtini në veprim gjyqjet e mia. Do të banoni në tokën që adhurova etërve tuaj. Ju do të jeni populli im, e unë do të jem hyi juaj. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Na jep o Zot një zemër të re, vendose në ne shpirtin tënd të shenjtë. Antifona 3. Prej gojës së ferishteve e të foshnjave, ngritet lavdi yt o Zot. Psalmi 8, rreshta 2 deri 10.
madhëria e Zotit dhe dinjiteti i njeriut. O Zot, Zoti ynë, sa i mrekullueshëm është emri yt mbi mbar dheun, me madhëri e te kalon edhe qiellin. Prej gojës së ferishteve e të foshnjave, lavdin e bëre gati kundër armiqve, që t'i bësh të heshtin armiq e kryengritës. Kur e sodis qiellin veprën e gishtave të tu, hënën e yje që ti vendose, çka është atëherë njeriu që ta kujtosh, birja Adami që të kujdesesh për të? E pra e bëre pak më të vogël se engjëjt, e kurorëzove me lavdi e shkëlqim, i dhe pushtet mbi veprat e duarve të tua, gjithë shkavure nën këmbët e tij. Dele të kafshët të gjitha, për më tepër edhe gërsirat e fushës, shpendët e ajrit dhe peshqit e detit, të gjitha që përshkojnë udhët e detit. O Zoti ynë, sa i mrekullueshëm është emri yt mbi mbar dheun. Lavdiatit e birit të shpirtit shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. prej gojës së ferishteve e të foshnjave, ngritet lavdi yt, o Zot. Leximi i shkurtër marrë nga libri i Isais profet, kapitulli i parë, 16 deri 18. Lahuni, pastrohuni, hiqeni fajsin tuaj prej syve të mi, pushoni të bëni keq, mësoni të bëni vepra të mira, kërkojeni drejtsin, ndihmoni të shtypurit, jepni të drejtën bunjakut, mbrojeni të vejën. Atëherë e jani të pleqërohemi, thot Zoti, edhe në qofshin mëkatet tuaja kuq si gjaku, do të bëhen bardhë si bora, edhe në qofshin të kuqe si purpuri, do të bëhen por si leshi. Përgjigje e shkurtër, na përtri në zemër dhe do të jemi populli yti. Na përtri në zemër dhe do të jemi populli yti. Vendos në ne, o Zot, një shpirt të ri. Dhe do të jemi populli i yti. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë. Na përtri në zemër dhe do të jemi populli i yti. Kënga ungjillore Benediktus. Antifona. Askur s'ka folur si ky njeri. Kënga Zakarisi pas Lukës ungjilltar, kapitulli i parë, Mesia dhe parlemrusi i tij. Qoftë bekuar Zoti, hyj i Izraelit, Që e pa dhe shpërbleu popullin e vet, ai e ngriti shpëtimtarin ton, në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet, sikurse premtoi ka herë, me gojë të profetëve të tij të shenjtë, se do të na shpëtojë prej armiqve tan, dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë, se do të bëjë mirësinë që ua premtoi etërve tan, e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjtë, e betimi që bëri në të mirën e Abrahamit atit ton, se do t'na bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë, të çliruar nga duart e armikut. në shetri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë, E ti, o djalosh, do të quhesh profet i të Tejet Lartit, sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ja përgatitur udhët, për ta vënë në dieni popullin e tij, se hyi do ta shëlboj duke ja falur mëkatet e tija, në sajet të zemrës së dashur të hyjit ton, që do t'na e dërgoj në pasi prej qiellit diellin, për të shndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. për t'i drejtuar hapa ta në udhën e paqes, Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Askur s'ka folur si ky njeri. Lutjet e besimtarve. Gjithmonë dhe gjithkund ta lavdërojmë Krishtin, i cili na ka shëlbuar dhe atij me fejë të gjallë t'i drejtohemi. O Zot, na ndihmo me hirin tënd. Bëj që ta ruajmë trupin ton të pandëshkuar, që të mund të banojë në të shpirti shenjtë. O Zot, na ndihmo me hirin tënd. Na mëso që herët në mëngjes të vihemi në shërbim të vëllezërve dhe gjatë tërë ditës të kryejmë vullnetin tënd. O Zot, na ndihmo me hirin tënd. Bëj që të kërkojmë bukën e përjetshme, bukën që na ofron ti për çdo ditë. O Zot, na ndihmo me hirin tënd.
le të ndërmjetësoj për ne nëna jote streha e mëkatarve, që mirësisht na i falesh mëkatet tona. O Zot, na ndihmo me hirin tënd. Aty në që je në qiell, u shenjë trofte e mryt, art mbretëria jote u bëft vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. O hyj i gjithë pushtetshëm e ati mëshirshëm, drejtoj ti vetë zemrat tona, sepse pa ty ne nuk mund të pëlqejmë ty. Në për Krishtin, Zotin ton. Amen. Zoti na bekoft, na ruajt prej çdo së keqe dhe na udhëheq në jetën e pasosur. Amen.